Conferența për media, ministrit Gjerman Boris Pistorius me presidentin Aleksandar Vučić në Beograd është përcjell me tension pasi një gazetar e ka pyetur mysafirin nga Berlini se cili është akti juridik ndërkombëtar në bazë të cilit Gjermania po armatos Prishtinën. Pistorius në përgjigjen e tij ka thënë se Gjermania po armatos edhe Kosovën por edhe Serbinë dhe se këto armë janë për përforcimin e kapaciteteve mbrojtëse të secilit vend. Ai gjithashtu shprehur se Gjermania e një Kosovën dhe synimi Gjermanisë është paqja dhe stabiliteti. Ne nuk furnizojmë armë sulmuese, vetëm mbrojtëse. Nga kënd vështrimi ynë ne e njohim Kosovën. Vendet e tjera nuk e kanë bërë. Bëhet fjalë për një numër të vogël vendesh në botë. Synimi ynë në rajon është paqja dhe stabiliteti, si dhe afrimi përbashkët me Bashkimin Evropian. Kushtet e fqinjësisë mirë janë të rëndësishme, me të dy palët e përfshira, dhe ky është parakushti bazë për stabilitet. Asgjë nuk e ndryshon këtë fakt, ka thënë Pistorius. Vučić nga ana e tij theksoi se nuk ka asnjë akt juridik ndërkombëtar që miraton armatosjen e Kosovës. Çështja është se me cilin akt ndërkombëtar mund të armatoset Kosova, sepse ai akt nuk ekziston. Ka akte të shteteve individuale që e kanë njohur Kosovën. Nga ana tjetër, për sa i përket vetë dialogut, ne jemi të ftuar në dialog sepse e shohim ndryshe natyrën juridike të situatës në Kosovë dhe Metohi. Nëse ne jemi vetëm për të verifikuar atë që bën Prishtina, atëherë nuk keni nevojë për ne. Ne kemi qenë gjithmonë të hapur për dialog. Kemi 11 vite që presim që dikush të formojë asociacionin. Kemi bërë lëshime të shumta, kurse Prishtina nuk ka përmbushur asnjë obligim që ka pranuar. Por kjo nuk është tema e kësaj bisede, deklaroi Aleksandar Vučić. Nga ana e tij, ministri gjerman ka folur dhe për Banjskën, duke thënë në Beograd se hetimi rreth sulmit të armatosur atje është i një rëndësie vendimtare. Pistorius është shprehur gjithashtu se është e rëndësishme dhe e nevojshme që Serbia të vazhdojë hetimet për atë që pati ndodhur më 24 shtator të vitit 2023 në Kosovë. Ministri gjerman u shpreh dhe se zvoglimi i pranisë ushtrisë serbe në afërsitë kufirit me Kosovën ka qenë shumë i rëndësishëm atë kohë. Është e rëndësishme dhe nevojshme që Serbia të vazhdojë hetimet për ngjarjet e 24 shtatorit. Është e një rëndësie vendimtare, theksoi ministri Pistorius gjatë konferencës për media në Beograd.